Lajmi fundit sulmohet nga disa persona politikanë i njohur shqiptar. Kandidati për kuretar të komunës së Kamenicës nga lista e posëdës, Qendron Kastrati ka thënë se është sulmuar mbrëm nga disa persona. Kastrati tha se është sulmuar nga bujar dhe e besin fera, të cilët si pas ti kishën kryuar një post blok në fshatin Karacheve poshtme, E vërtet është, jam dzanë në pritë në Karachev dhe më kanë sulmuar, unë kam arrit me identifiku Besim Fera, Bujam Fera dhe Bekim Keka, jam brëngosu në raport më organet e rendit, e kemi denoncu lajmin, pas ta e kishë ndodhe dhe një sulm tjetër pas një ore, ka thënë Kasrati. Në lidhe me këto pretendime, në lidhe me këto pretendime, është kontaktuar dhe Bujar Fera, imam në po atë fshat, jo nuk kemi qënë të përfshirë, ne i kemi dhënë deklarata tona në institucionet e sigurisë dhe nuk kemi qënë të përfshirë direkt, mirë po kjo është loj dhe linqim i qëndron kastratit që më ka bërë mua gjatë tërë fushatës, sepse qëndron kastrati me vendimin e ti politik dhe atë arbitrar, mi kalon dy fmi pashkollim për i dy vitesh, ky është vetëm linqim i qëndron kastratit, por shpresoj që sonte të, të marrë fund dinastia e tij dhunshme politike për qytetarët e Kamenicës. Absolutisht jo, nuk kemi qenë të përfshirë me garanci, ka thënë Bujar Feraj. Në anën tjetër policia e rajonit të Gjilanit ka thënë se janë duke hojtuar rastin në fjalë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.